Partia Demokratike e Degës Durrës ka zyrtarizuar emrat e kandidatëve që do të garojnë në zgjedhjet e 23 prillit për të kryesuar Selim Blut të qytetit bregdetar. Artjan Muka, Iglit Cara dhe Usman Stafa janë ata që do të kërkojnë votbesimin e demokratëve dursak të shtunë. Me një kontribut shumë vjeçar pranë të djathës, se cili prej tyre kërkon të marrë drejtimin e Partisë Demokratike Durrës me qëllim ribashkimin nëpërmjet institucionit të votës. Në njoftimin zyrtar bëhet me dije gjithashtu që ky proces do të zhvillohet në ambientet e Pallatit të Kulturës nga ora 8 deri në 18, sipas parimit një antar një vot. Secili nga antarët duhet të jetë i pajisur me kartë identiteti dhe antarësie për të shmangur çdo problem që mund të haset në lista. Partia Demokratike Durrës numëron në radhët e saj rreth 3000 antar.